Bota e letërsisë mbeti pa njërin prej shkrimtarëve më të mëdhenj. Gjeniu i letrave Shqip, Ismail Kadare, vdiq në mëngjes në një korrikut në moshën 88 vjeqare në qendrën spitalore universitare në Nëna Tereza në Tiran pas një solmi kardio-respirator. Por në jetë i la veprat me siguri edhe për shumë gjatë dhe jo vetëm në gjuhën amtare. Librat e ti janë përkthyer në më shumë se 25 gjuhë të botës. Kadare u lind më 28 janar 1936 në qytetin e vogël të Gjirokastrës për të bërë i madh në gjithë botën, prej mjeshtërisë të shkruarit në poezi e në prozë. Lapsi punoi qysh në moshë të re, vepra e parë e rëndësishme është qyteti pa reklama. Kryevepra e tij, generali i ushtrisë vdekur, hyri në top 100 librat e shekullit të kaluar sipas gazetës Le Monde dhe ja mundsoi Kadares dhe letërsisë shqiptare depërtimin fillimisht në Francë e më pas edhe në Evropë. Temën e shpirtit të pamposhtur të shqiptarëve në përshekuj, autori e ka trajtuar edhe në romanin Kështjella, ndërsa në Kronik në Gur ka kritikuar psikologjinë provinciale dhe traditat prapanike. Leximi disa veprave u ndalua në Shqipërinë komuniste, sikur Pallati i ëndrave, që është mesazh direkt për ndikimin e pushtetit mbi individin. Kurse fëmijëve u afroi poemën e famshme Princesha Argjero. Tema të rëndësishme të historisë janë trajtuar edhe në përmbledhjet me tregime e novela, embleme e dikurshme, ura me tri harqe dhe gjakftoftësia. Shquhet edhe për dashurinë e mbështetjen që ja dha Kosovës, për të cilën botoi librin Tri ditëzije për Kosovën më 1998. Kadare fitoi shumë çmime ndërkombëtare, ndërsa disa herë ishte pretendent edhe për Nobelin për letërsi. Qasja e tij për letërsinë dhe për Shqipërinë, mbasi më së miri vërehet në fjalimin e vitit 2009, kur fitoi çmimin e Princit të Asturias për letërsi. Si pas Kadares, në një vend krejtësisht të izoluar si Shqipëria, Franca mund të depërtonte vetëm në një mënyrë, në përmjet Don Kishotit si kalorës i vetmuar. Don Kishoti ka qeni marë, njësoj si që ka qeni edhe regjimi komunist në Shqipëri, por mrekullia e letërsis është që shkakton paradokse që edhe dy të marë mund të kuptohen. Kadare ishte edhe akademik, politikan, ish deputet i kuvendit popullor e zëvendës kryetari i frontit demokratik. Ka fundi diktaturës komuniste u shpërngol në Francë ku jetoi për 3 dekada, por 3 vjetët e fundit qëndroi më shumë në Tiranë, ku edhe vdiq.